Ndërkohë që dua ta nis pikërisht me varfërinë dhe me të ardhurat, sepse pikërisht këtu tek raporti me varfërinë qëndron edhe arsyeja pse ne jemi sot në mandat në 4. Dhe dua ta nis duke cituar Eurostatin, Institutin Europian të Statistikave. Shqipëria ka një nivel më të ulët rreziku për varfëri sesa Serbia, sesa Malizi, sesa Bullgaria dhe sesa Turqia. Dhe Shqipëria është më pranë mesatares së Bashkimit Evropian në këtë aspekt. Këtë e thot Eurostati, nuk e them unë. Po vazhdoj me një tjetër burim serioz që përsëri nuk është burim qeveritar, lidhur me ndryshimin e peshës së ushqimit në buxhetin e familjeve shqiptare, i cili ishte afro 50% si pesh në buxhetin familjar kur ne morëm detyrën, dhe sot është nën 40%. Ndërkohë që sipas Bankës së Shqipërisë, jo sipas qeverisë së Shqipërisë, të ardhurat e disponueshme reale të familjeve shqiptare janë rritur mesatarisht 4,5% në vit në periudhën 2021-2024. Dhe po e mbyll me Fondin Monetar Ndërkombëtar, i cili jo më larg se pak ditë më parë tha Shqipëria është ndër ekonomitë me rritjen më të shpejtë në Europë. Me politika fiskale dhe monetare të kujdesshme. Këto janë burime të pa dyshimta për pavarësinë e plot tyre nga qeveria e Shqipërisë dhe nga shumica parlamentare në Shqipëri. Ndërkohë që dëgjova këtu se në Shqipëri pas ka një taks korrupsioni, dhe dëgjova edhe që me 450 milion euro të incineratorëve mund të bëhej një rritje agresive e pensioneve. Problemi është që ky 450 milion euroshi është thjesht aritmetika e atij që mua më mungon shumë, por që e kujtoj përmes jush. 7/7=42. Ky konstatim nuk figuron asgjë kundi në asnjë nga fashikujt e një çështje të hetuar thellësisht prej shumë vitesh, ku jo 450, po as 45 nuk duken asgjë kundi. Që do të thotë që gënjeshtrat tuaja të vetëdijshme apo të pavetëdijshme janë me 10 herë mbi realitetin.